live të kamerat of shit, vajzat stononin, po që stonuare, enkas, dhe pandi këte nga nga tjetër thoshte, kjo është performanca më e mirë mbrëmjes, po sot si ishte? Në fakt, në atë kamerat of shit, u tregova pak bashkëpunëtor për emisionet e klanit, por sot duat them që përveç ngjyrave, koreografisë, unë nuk pash aq shumë unifikim të zërave. Prap qaloi ana vokale. E? Jo, tani jam i vërtet Alban. Tuna! Edhe për kundur kësaj që tha Pandi, në lidhje me... Në lidhje me interpretimin e vajzave, unë e vlerësoj si një performancë shumë pozitive. Gjyrat janë shumë të bukura, ndoshta edhe gjithë kjo e kompleton performancën edhe vajza shumë suksese sonte për juve. Soni! Është një këngë ritmike që të bësh të kërcesh, për cilët goxha mirë tek publiku, po pyetjes tuaj, do you love me? Did I love you? So-so. Sot, nuk ishit shumë të unifikuara. Si Bora, me qënë se ishet ti solistja, në këtë këngë duhet të kishe qëndruar në mes. Dhe vajzat e tjera që janë me big vokale anash. Alban? Një gjë është e sigurt që kënduan shumë më mirë se sa në prova. Ideja ishte që ne bashkë me produksionin donim të sillnim në skenë atë frymën, le të themi, edhe pak nostalgjike të viteve 60, me një këngë ritmike, por që ka dhe shpirt. Ajo, sidomos ajo fraza "Do you love me" ka shpirt dhe të jep mundësinë që edhe ta interpretosh deri diku. Unë them që Soul Sisters tashmë kanë krijuar profilin e tyre, sepse këtë e ndjej çdo ditë me këtë që takoj, kanë krijuar rrethin e vet, fansat e tyre, adhuruesit e tyre, prandaj edhe unë i bëj një thirrje që sot është dita që ata duhet të reagojnë fuqishëm me një votë. Dhe një vot me SMS dhe jo me vetëm me shpirt dhe me zemër, që të kenë mundësinë të vazhdojnë dhe të nxjerrin pa aspekte që më besoni akoma nuk i kanë nxjerrë, sepse janë shumë të talentuara. Votojeni vajzat, kjo është ajo që duhet të bëni ju që me të vërtetë i pëlqeni dhe doni të mbështesni në këtë garë TV dhe pak ngjyra në portret Albanit se ishte bërë i verdhë si limoni dje kur i pan atë gjendje. Të gjithë fansat e Albanit votojnë për vajza sepse humbja dhe fitoria e tyre është edhe e mentorit dhe atij që drejton skuadrën. Goca, sa më shumë suksese sot, X hapësirë Soul, hapësirë Sisters dhe misioni është kryer me sukses. Paçi fat.